Shqipëria është ndër vendet e pakta në botë me mungesë institucioneve që të merren me biznesin. Në tryezën kombëtare për ekonominë në kuadër të paktit të stabilitetit, ministra e tregtisë dhe bashkëpunimit me jashtë Ermelinda Meksi tha se krijimi i këtyre institucioneve do të nxiste investimet e huaja. Një projekt ligji veçantë për krijimin e agjencisë kombëtare të investimeve do miratohet së shpejti nga qeveria shqiptare. Në tryezën kombëtare të paktit të stabilitetit për ekonominë, u kërkua që të shpejtohen ritmet e realizimit të projekteve të infrastrukturës të financuara nga donatorët e paktit.